normalisht mund të ta sqara pozicionin tim, Bruna, si të cila që është kjo që unë duhet të mëshirësh ana kjo gjë, Bruna. Cila pyetja ime e parë është kjo. Telefonat në fakt i keni marr ju direkt? Apo jo, ndonjë antar i familjes. Telefonatat i ka marrë bashkëshortja ime. Bashkëshortja juaj, pra, sepse juve nuk keni pasur më lidhje fare, jeni shkëputur dhe nuk keni pasur më lidhje. Fakti që bashkëshortja juaj merr ca telefona, nuk besoj që një telefonat e thjesht... E cila në këto momente i jako e kemi, po shikojmë në Skype, ajo po na dëgjon, edhe ju mund të... Silva, përshëndetje, ne kemi pasur mundësi të flasim disa herë bashkë. Përshëndetje Zonja Eni, përshëndetje Gjermania direkt. Përshëndetje Silva. Silva na dëgjon besoj? Po po na dëgjoj. Po ju dëgjoj. Ju besoj ndihni tani seancën, është bashkëshorti juaj dhe Kunata, Zonja Bruna. Po e dëgjoja, po dëgjoja dhe doja të thoja që un kam marrë një telefonat të vitit 2019 në shtator nga Zonja Lorena Mita. Po, e përshëndesim Zonja Lorena. E cila çfarë? Ajo ka qenë ish kolege bashkëshorti tim në spitalin e Tepelenës. Po. Unë e njihja si ish kolege të bashkëshortit tim, jo se kisha ndonjë shoqëri me atë. Thjesht e kisha friks në Facebook. Ajo më shkruan aty dhe më thotë që në spitalin e Tepelenës ka humbur një dosje, thotë. Të thotë ty. Më fal, zimi duhet të vinte për një dosje që nuk kishte lidhje fare me atë dosje? Po. Ajo ma komunikon, më thot, është dosja e lejes mjetësore, dhe ka qënë periuda e gëzim asë kushit, ku ka qënë gëzimi shef finance, dhe në këtë dosje bëjmë pjesë dhe disa kolekt të gëzimit. Që lidje kishte gëzimi, kur gëzimi me proces verbalet të regullta, kishte dëshzuar punën dhe dosjet në spitalin e Tepelenës? Po, unë kishte arruar një jetë shumë të mirë në Gjermani, dhe nuk dhe atë krija probleme vetës. Vitem gëzimit, gëzim, i këtë lutem në Shqipëri, sjaroje... Ti nuk doje t'i kryoje probleme gëzim vetës dhe i kryove probleme gëzimit? Po jo, Brëna, unë nuk e dhja se do ishte përgjia ka që madhe, ku e dhja unë se qëfar ishte surur aty brënda, Brëna, të lutem. Minimalisht nuk kisha një telefon para prak, Silva, për të kapur një avokat, për të ardhur këtu. Atere, për të ndjekur situatën dhe për të ditur gjithë e curin. Qështë ajo më njoftoj për këtë dosje, gëzimi duhet shkonde aty të sjaron të këtë loj qështje dhe do vinde shumë normalisht në shpinetit. E para, Silva, të lutem, po ndërhy vetëm për të thënë dhe sjaruar diçka. Lorena Mite, që besoj për në ndjek në këto momente, panvarsisht pozicionit që ka pasur në kohë në cilën ka kryer një detyr në shërbimin spitalor të Pelen, nuk mundet të të shkruan të ty dhe të të thoshte që ka një problem tani me një dosje dhe gëzimi duhet vi. Më falë, Lorena, çfarë është? Oficere policisë gjysore apo prokurore? Se nuk e kuptoj këtë pjesë të ashti. Atere, në këto kushte, ju duhet jeni më i qartë, arsyeja pse i keni shtyrë gëzimin që të vi, se keni sjell një motor këtu, të gëzimit e cila nuk ka ditur asgjë, dhe unë e vë dhe vete në pozicionin e saj, dhe ka shikuar një lajmë, duke ditur që vllajën e ka në Gjermani, shikon një lajmë, pikërisht në tetor të vitit 2019, që vllaja e saj arrestohet dhe futet në burg. Tetor, sapo kam hapur televizorin? Pikërisht. Shikoj se im vllaj ishte në arrest dhe ishte marrë vendimi, nuk dija absolutisht asë një gjë, asë nga vllaj nuk isha njëftuar. Po në momenti që e more vesh, mirë kurse dhjet, dinim në momenti që ti nuk e more vesh, atër qa bëre?